Unë nuk të kisha propozu ty mi besu një kolegit ose një kolegës në punë, veç se punon me ta 8 orë ose 10 orë për çdo ditë. Veç pse rrën me ta, ti s'ki qare se duhesh me punu me ta, ama duhesh mi besu 100%, nuk duhesh mi besu 100%. A duhesh mi a kallëzu jetën tane personale se çka ka ndodhur me ty, ose çka është ndodhur me ty, unë të kisha thonë që jo, se nuk i besohet gjithkuna. Nuk mund është ti mu se ka mundësi që nesër ato fjalët e tua që ti ke thonë ka mundësi mi përdor kundër teje. Nuk e din se me kënd ti ke fol. Kështu që e ke pas se cili për neve shembull e kena pas një kolegë ose një kolege në punë që gjithmonë ka pas qef me ditë punë të tjerëve se çka po ndodhen, ama shumë pak nashta ka kallëzu për jetën e vet edhe s'do me fol shumë. Kështu që pish atyve njerëzve duhesh muruj. Edhe ata që rrinë edhe folin për kolegë tjerë non stop. Edhe ti i bashkangjitës që asoj tavoline. Dije që mas do ditë si qoshti pishatujt ose si e mo me ta, edhe ty kanë me të kesh. Kështu që mos i beso gjithkona se nuk ban.